Ka u nisur dhe nga deklarata e fundit e zëdhënësit të Bashkimit Evropian, pra për masat që janë vendosur, por që ende nuk është se janë bërë publike do të bëjnë, dhe masa shtes, duket se ka janë unison të 27 vëndet e Bashkimit Evropian. Kjo është një situat absolutisht e pa dëshërushme dhe do të thoja dhe panevojshme, mund të ishte evituar, për arsye sepse çdo gjë nisi me një kurth të Serbisë, me provokimin e tensioneve të paramenduar mirë nga ana e saj dhe me lejonin të theksoj dhe të rakorduar me Rusin, jo rastësisht shefi shërbimeve sekrete Vulin ishte një afër parë se fillonin të razirat në veriun e Kosovës në Rusi, dhe jam i prirur të mendoj që çdo gjë ka qenë e rakorduar me Rusin, dhe padyshim Kosova, qeveria, kryeministri Kurti duhet ta kishin trajtuar më me kujdes çështjen e marrjes së tranzicionit pushtetit në funksion të përfundimit të zgjedhjeve lokale atje pra futjen e kryetarëve të komunave dhe çdo gjë duhet të bërë në dakordësi në rakordim të plotë me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, por të mos të krijuar një situatë të tillë të ndezur, e cila për mua është një klonim i paramenduar i ri, një vatre të re tensioni në Ballkan të ngjashme me konfliktin e ngrirë Rusi-Ukrainë. Kjo është një interes të direkt të Vučić për dy arsye, para punës për të krijuar një pol të ri të tërheqjes vëmendje përballë situatës as pak të këndshme dhe tensionuese ku protestat e mëdha kanë përfshirë gjithë Serbinë dhe e dyta për gjetur një sebeb që në fakt e realizoi për të tërhequr nga dialogu. Tani le të kthehemi edhe një herë tek situata. Për mendimin tim mund të ishte evituar edhe anullimi i takimit të radhës midis qeverive. Këto janë takime institucionale, janë follow-up dhe nuk duhet të ndikohen nga tensionimi i marrëdhënieve, i cili tension është një kuadër më të gjerë. Nëse kryeministri Rama dëshironte tashmante takimin me kryeministin Kurti, po padyshim mund të vazhdonte mbledhja e qeverive në nivel të zëvendës kryeministrave, thjesht për të treguar që marrëdhënia institucionale dhe bashkëpunimi midis dy shteteve vazhdon normalisht. Dhe në qoftë se mendonte që nuk ishte oportune për të takuar në këtë moment, kjo nuk do të thonë që të anullosh mbledhjen e programuar të qeverisë. Po kjo tashmë u bë dhe padyshim u lexua si një sanksion që Shqipëria i vendosi Kosovës, gjë që ishte e panevojshme dhe mund të ishte evituar. Në si e mendoj në zgjidhjen e kësaj e këtij ngërçin. E para punës, unë mendoj që i vetmi instrument për zgjidhjen e ngërçit krijuar midis Kosovës dhe Serbisë është nënshkrimi para presionit ndërkombëtar nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës, nga ana e Bashkimit Evropian për nënshkrimin e marrëveshjes së Ohrit. Pra ti drafti, ati dokumenti, i cili është shumë më i gjerë se sa çështja e asociacionit. Se në qoftë se ju e keni parë në dokument, aty drejtohet një kompleks çështjes të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë, përfshirë dhe njohjen e Kosovës nga Serbia, padyshim dhe asociacioni. Pra, për mendimin tim, nëse synohet të gjendet një zgjidhje, duhet palët ta nënshkruajnë këtë dokument. Dhe nuk mund të thuhet që vetëm rënë dakord në parim dhe dokumenti gjithsesi është një obligim ligjor tashmë për palët. Nuk funksionon kështu. Nëse ju kujtohet, kryeministri Kurti në Shkup tha që në Ohër, më falni, tha që unë kam ardhur me sfidë lapsë xhepin, pra ishte i predispozuar për ta nënshkruar dokumentin, por Vučić nuk e nënshkroi. Pra, çfarë mbetet? Mbetet që në këto muaj apo në këto ditë në vazhdim të rritet presioni që ai dokument, i cili është në interes të Kosovës, të nënshkruhet. Kjo është një derivat i planit franko-gjerman me një kompleks pikash akordi që jep një zgjidhje të qëndrueshme problemit. Unë mendoj që aty do duhet fokusuar tashmë vëmendja e diplomacisë ndërkombëtare, që të nënshkruhet me çdo kusht ai dokument dhe pastaj në një monitorim të rreth të Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian të zbatohen një me një të gjitha pikat e atij plani. Në qoftë se problemi do të fokusohet vetëm tek një aspekt i atij plani, që është çështja e asociacionit, Kosova rrezikon shumë për arsye sepse nuk ka asnjë lloj garancie që Kosova
thjesht duke plotësuar një vetëm një pikë të atij plani, arrin objektivin e saj strategjik, që është njohja e plotë nga ana e Serbisë dhe integrimi plot në institucionet ndërkombëtare. Pra, vetëm plani i nënshkruar nga dy palët dhe i ratifikuar jep një zgjedhje të qëndrueshme dhe i monitoruar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo është shohur. E qartë. Po, zoti Panaliti, por qëndrimin e kryeministrit shqiptar, ju e cekët pak, por jo vetëm tek anulimi, le të themi, mbledhjes dy qeverive, se edhe paralajmëroi, edhe pse tha uroi mos ndodh, por sanksionet janë te dera, kishte folur me zotin Borrell, pra edhe kryeministri shqiptar ka qenë në një linjë me 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian, se kjo deklaratë Peter Stanos që ka nisur sanksionet edhe pse janë të përkohshme, pra ka qenë, le të themi, kjo deklaratë e kryeministrit që mos ta kapim nga aspektin politik, por nga aspektin e një kryeministri të një vendi si Shqipëria. Shqipëria nuk ka të njëjtin vektor marrëdhënie siç kanë Shtetet Bashkuara, siç kanë Shtetet e Bashkimit Evropian apo Bashkia Ndërkombëtare me Kosovën. Ne kemi marrëdhënie speciale me popullin e vllaz Kosovës, ne jemi një komb, jemi një entitet etnik. Pra në këtë pikpamje marrëdhëniet tona sigurisht janë speciale, prandaj pavarësisht se ne jemi vëmendshëm ndaj qëndrimit ndërkombëtar, ndaj humorëve të aleatëve tan në raport me qeverinë Kurti, gjithsesi qëndrimi jon është specifik dhe duhet bëjmë kujdes që marrëdhëniet tona bilaterale të mos devijojnë dhe të mos sfumojnë edhe përballë ngërçjeve të tilla që krijohen dhe ja që janë normale në politikën e jashtme, që mund të ishin evituar, unë e përmenda pak më parë, ishte një gracë e krijuar nga Serbia, por fat keq nuk u menaxhua ashtu siç duhet. Padyshim mund të ishte dëgjuar sugjerimi që u bë që kryetarët e zgjedhjeve të komunave mund të zhvillonin aktivitetin e tyre diku tjetër, duke evituar konfliktet të cilët ishin një gracë, një kurth i ngritur pikërisht për të ndezur situatën dhe për të devijuar gjithë ato kontribut që bën Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në dialogun Prishtinë-Beograd. Kështu që megjithatë unë mendoj që Shqipëria duhet të ketë më kujdes, ne duhet të qëndrojmë në krah të qeverisë Kosovës, sepse nuk është fjala për zotin Kurti, por qeveria e Kosovës është vullneti i popullit të Kosovës. Duke qëndruar në krah të qeverisë Kosovës, ne qëndrojmë për krah popullit të Kosovës në zgjedhjen që ai ka bërë për të qeverisur nga ky konfigurim politik që është aktualisht. E qartë. Zoti Panaliti, po përfiton Serbia, sepse duke dëgjuar dhe deklaratën e Peter Stanos kur e pyetën po Serbim se nuk i vendosin sanksione, që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë, edhe për trazia që kanë bërë në veri, ai është shprehur që nuk duhet t'i ngatrojmë këto dy çështje. Serbia ka bërë një hap, ka larguar ushtrinë nga kufiri në veri, është shprehur. Unë mendoj, ky është mendimi im personal, që ka një qëndrim jo proporcional në presionin që i ushtrohet Kosovës në raport me presionin që i ushtrohet Serbisë. Dhe në këtë mes është mirë që diplomacia ndërkombëtare, ajo e Bashkimit Evropian, duhet të ketë një qëndrim më të vendosur, më dënues, më stigmatizues edhe ndaj Serbisë, pasi ishin trupat paramilitare në veritë Kosovës ata që ndezin dhe provokuan situatën. Dhe prandaj unë shpresoj shumë që diplomacia ndërkombëtare ta redimensionoj pozicionin e saj edhe në raport me Serbinë, që unë e konsideroj një shtet proksi të Rusisë. Ju e dini që ajo nuk është bashkuar ende sanksioneve që bota perëndimore ka vendosur ndaj Rusisë. Prandaj jo gjithmonë vetëm jo vetëm presion mbi Kosovën, por presion edhe mbi Serbinë dhe presion i fortë në mënyrë që ajo të heqë dorën nga veprimet e saj agresive në veri të Kosovës. Unë mendoj që çështja e asociacionit nga insistimi në këtë pikë nuk bëhet thjesht për respektimin e drejtave të minoritetit serbe të tjerë. Kjo është një kazus belli për të mbajtur një vatër të hapur për qëllimet të tjera që kanë të bëjnë me statusin e Kosovës dhe me çështjet e tjera në vijim, që ndoshta nuk është momenti për të trajtuar sot.
Zoti Paraniti, falenderit për opinionin tuaj, ishe kënaqësi, do t'jemi dhe herë tjera. Falenderit.